gjasht më e tetor pika gjasht. Lavdi për jetë më dëshmorve. Lavdi për jetë më dëshmorve. Pika gjasht një zec. Lavdi dëshmorve. Lavdi dritave tona. Kja rukë së konë, në konë këtë bjeshkë, konë malë, kodër o konë. Eu jezertë, bre. Eu jezertë, bre. Aha, po në banë shërët qëre që je zërë që dhe tu ka mërë frim lërshëm që e stërgjokur me gjak shtrajt o shkjo tuk me gjak shtrajt lavdi të shmorve dhe mërë vlo se dhe mërë kuka lavdi për jetë o vlo lavdi dritave tona lavdi për jetë dhe mërë perenia ishë për bleftë. Për e një skofësha falë. Për në mollet e jezertit. Unë e më rrina shtasht e livallet e kishës. Që i thojnë livallet e kishës. Tash më rrina. Livallet e kishës. Së në një telefonit të dhe. Po që. Mërë zërë. Muar folia, po, në restoran folia, tu.